Pamjet e zotit Saliani, zotit Dedaj. Realisht, për zotin Saliani ka një respekt shumë të madh, jo si deputet, si një ish deputet i opozitës, por si një individ i cili realisht e nxori Shqipërinë pak a shumë në një model jo të përshtatshëm të konceptit demokracisë, ku po i mshoj shumë gjatë kësaj kohe. Është futur në burg për fjalën e lirë dhe mund të ishte shmang totalisht. Ka dënime alternative të cilat nuk është nevoja për të gjendur pas qelisë. Megjithatë, ka bërë një betejë rezistence dhe unë e pëlqej shumë betejën e tij. Është një betejë që do ta kishte bërë çdo opozitar në këtë vend, realisht, sepse me atë çfarë mendon, me atë çfarë ndjen, duhet të përballesh deri në nivelet ekstreme të saj. Nuk ka lëshim nëse ti e konsideron veten si një misionar në politikë. Nuk mund të ketë koncept tjetër për misionar. Për sa i përket njerëzve pragmatistë, cilët duan të përfitojnë nga politika, nuk do ketë kurrë betejë dhe rezultat.